Sot do t'ju tregoj se si mund të mbivendosim dy imazhe që ne duam. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është të krijojmë një folder me të dyja imazhet që ne do të bashkojmë. Hapim programin e Photoshopit. Për të importuar një imazh, ne mund të shkojmë tek File, Open, ose lehtësisht mund të tërheqim imazhin nga folderi që e kemi ruajtur. Pasi kemi importuar imazhin, sigurohemi që të bëjmë backgroundin unlock në mënyrë që të mund të bëjmë ndryshime në të. Bëjmë një provë të vogël për të parë nëse mund të editojmë në background. Pasi jemi në rregull me backgroundin, është koha të importojmë imazhin tjetër. Për të marrë fshirësen, shkojmë tek ikona e saj dhe më pas klikojmë në imazh. Do të na dalë një kuti e vogël mesazhi e cila na kërkon ta kthejmë këtë imazh në një layer. Klikojmë OK, pasi ne duam të bëjmë ndryshime në të. Për të ndryshuar madhësinë e fshirëses, ne mund të përdorim këto tasta të cilat na shfaqen në ekran. Fillojmë aplikojmë fshirësen përreth imazhit në pjesët që ne duam. Ndërkohë mund të ndryshojmë madhësinë e fshirëses për të fshirë pjesën e bardhë të mbetur. Kemi dy mënyra të thjeshta për mbivendosjen e imazheve. Mënyra e parë është përdorimi i efekteve të ndryshme. Mënyra e dytë është opacity. Sigurohemi që jemi tek ky layer dhe luajmë me opacity në mënyrën që ne duam dhe aq sa duam. Nëse duam të ndryshojmë efektin e imazhit, ne mund të klikojmë tek normal dhe më pas mund të aplikojmë të gjithë efektet e tjerë të mbetur. Mos harroni të na bëni like dhe subscribe në Multimedia TV. Gjithashtu na ndiqni në Facebook dhe Instagram. Faleminderit!